Kryetaria e re e Këshillit Bashkiak të Shkodrës Briselda Kadia ka dërguar shkresë zyrtare gjykatës së Shkodrës të shpatë të pavlefshëm mandatin e kryetarit të Bashkisë Shkodër Valdrin Pietri një ditë pas konstituimit të Këshillit Bashkiak Shkodër, duke hapur rrugë ashtu KQZ-s për të kërkuar përsëritjen e zgjedhjeve për kryetar të Bashkisë Shkodër sipas modelit të 30 qershorit. Kryetaria e Bashkisë Shkodër Voltan Ademi shpresohet të pamundur që historia të përsëritet me të njëjtën mënyrë brenda 2 muajve dhe nëse ndodh kjo, do ishte një rrezik shumë i madh. Në fazën në të cilën jemi, mendoj që ka një diskutim thelbësor me procesin zgjedhor. Dhe besoj që edhe gjykata kushtetuese në momentin e parë, besoj në fund të shtatorit, fillim të tetorit, paktën nga komunikimi që kam pasur edhe me ambasadorin e OSBE-s apo edhe me të tjerë faktor, do të mund të krijohet. Ajo do t'i hap një rrugë një farë mënyre hapësirë së trajtimit ligjor të kësaj çështje. Dhe mendoj që pastaj nuk do të jetë një zgjidhje si të na e marrë mendja, ashtu si kurse ka ndodhur në fakt me përdorimin e keq të ligjit dhe zbatimin e keq të ti nga maxhoranca në pushtet, por do të mund të bëhemi në shinat e zbatimit. Dhe besoj që pastaj të gjithë do të mund të sigurojmë që duke ndjekur hap pas hapi ligjit, një vetëm të pastrojmë sistemin nga kriminaliteti dhe të sigurojmë pastaj zgjedhjet e lira. Janë hapa që duhet të ndiqen, ndryshe është shumë e vështirë që ta sigurojmë këtë. Dhe të kemi pastaj edhe përfaqësinë të drejtë edhe në nivelin vendor. Ndërkohë që Ademi vazhdon punën e saj në krye të Bashkisë Shkodër, sipas një rutine administrative, nga ana tjetër po shihen modalitete që të bëhen zëvendësimi i saj deri në zgjedhjet e reja. Ademi beson se do ketë zgjedhje të reja, të cilat do plotësojnë standardet dhe do garantojnë lirinë e votës së qytetarëve. Unë nuk mendoj që duhet të shkojmë drejt përcaktimeve, nuk do të ndodhin këto që ju sapo that, nuk mund të përsëritet historia në brenda 2 muajsh apo 3 muajsh me të njëjtën formë, kjo është e pamundur, aq më tepër nëse ai të një proteste dhe imoraliteti të ndjeshëm nga njerëzit për atë çfarë ka ndodhur. Dhe nuk do të përsëritet. Prandaj nuk mund të jap tani, nuk e di, është për te, po themi, mundësive dhe funksionit tim si kryetare bashkie, por edhe si politikane, mendoj që i takon niveleve të tjera të vendimarrjes institucionale pikëse pari, ndoshta edhe të pavarura kur bëhet fjalë për gjykata që duhet të funksionojnë dhe pastaj politika që duhet pasoj pikërisht të vendimarrje që janë të domosdoshme për të kthyer në shinat e zbatimit të ligjit. Kemi dalë totalisht nga sistemi, prandaj kjo është vështirësia më e madhe që kanë njerëzit, në këtë rast mendoj edhe opozita. Ndoshta jemi në fazën e rrugdaljes dhe do të duhet tani të dëgjojmë një rrugdalje, ndryshe pastaj do të jetë edhe më e rëndë dhe me të vërtetë ndoshta prapë s'pas kemi parë gjë akoma. Ademi shpreson që do ketë fillimisht një vendimmarrje institucionale nga gjykata kushtetuese dhe më pas nga të gjithë institucionet e tjera deri tek vendimet politike. Ajo shpreh kundër çdo marrëveshje politike që cënon pastrimin e sistemit, që sipas saj është i kapur nga kriminaliteti dhe udhëhiqet nga ai, ndërsa sa i përket deri kandidimit të saj, ajo shpreh se më rëndësi ka garantimi i zgjedhjeve të lira të ndeshme.